Do thoni merrte lek? Po flet seriozisht apo? Jo. A ç'a bëhet atje? Jo i merr lek. I hipja lek, hipja 90 milion lek fillimisht, është filluar me 50.000, nga 50.000. Të hipin ty 50.000. Jo, ja hipja un 50.000 lek. Sa i merr mbrapa? Milja 70-80 sipas kokës. Pastaj vazhdoi në vazhdimsi në 2007-ën me 10.000 euro. I mirja 12, na 12, 14, 16. Po, pastaj Ledioni u zhvillua aktiviteti kriminal. Futet në burg.